E grante dhe këtë do të vazhdojmë edhe ma tutje. Ata që e punojnë tokën do ta kenë mbështetjen e shtetit, në mënyrë që sa më shumë të kemi bukën tonë në sofrën tonë nga toka jonë. Nëse ka naj fabrikë prodhimi, i kemi ndihmu me masën 2.1, 20% të kryegjësë së kredisë për makineri prodhuese e kemi mbulu për bizneset. E tash në mandatin e ardhshëm, 1 miliard euro për prodhimtarinë. Shteti garanton për kredit investuese, askush nuk ka nevojë me lon hipotekë tokën e gjyshit për me marrë një kredi e me prodhu për Kosovë. Shteti do t'jetë hipoteka për këta ndërmarrës të cilët duan të prodhojnë. 1 miliard euro për prodhimtarinë në Kosovë. Tjetra, nëse një biznes, qoftë prodhimtari po ose tregtar, ka qenë, atëherë ne i kemi ndihmu me super puna për t'ritë. Dhe a dini çfarë? Prej moshës 18 deri 29 vjeç, do ta vazhdojmë edhe në mandatin e ardhshëm, i kemi ndihmuar ndërmarrësit duke ja u dhënë të rive për 6 muaj pagën minimale, që e kena gjetë 130 euro, 170 euro, e vitin e ardhshëm bëhet 500 euro. Deri më sot, 23.003 në 16.500 ndërmarrje janë punësu me programin Super Puna. Pra, kjo është mënyra qysh i ndihmojmë ata. Dhe si pasojë e gjitha këtyre masave, qeveria ka ndihmuar bizneset dhe do të ndihmojmë edhe familjet në përgjithësi në këtë zinxhir zhvillimi të përbashkët. E të dashur qytetar, kur jem zgjedh kryeministër me 22 mars 2021, në Kosovë kanë qenë 350.000 të punësuar. Sipas Agjencionit Statistikave të Kosovës, 350.000 të punësuar. Sot që po flasim, janë 435.000 të punësuar. I bjen 85.000 të punësuar ma shumë. Apo rritje e punësimit për 24%. Papunësia ka rënë prej 26% në 11%. Dhe tash sfida kryesore në muajt edhe në vitet në vijim do të jetë fuqia punëtore. Rritja ekonomike në Kosovë, qarkullimi i bizneseve, është shumë më i madh sa që kena fuqi punëtore. Prandaj është e domosdoshme me lidh arsimin me tregun e punës. Deri më tash, 2600 nxënësa kanë shku në 32 shkolla profesionale, në 17 komuna, në 16 profile të ndryshme. Dhe kjo do të vazhdoj edhe më tutje. Por, le të kthehemi te pika kryesore, 85.000 të punësuar për 4 vjet. A dini çka i bjen kjo? 85.000 të punësuar. 85.000 të punësuar i bjen ma shumë se 6 stadiume Fadil Vokrrit mushun për plot. 85.000 të punësum në 4 vjet e 9 muaj sa jemi në detyrë, ma shumë se 6 stadione për plot Fadil Vokrrit Prishtinës. Ose një mënyrë tjetër me shiku këtë, nëse e pjestojmë 85.000 për numrin e ditëve sa kena qenë qeverisje, i bjen kena punësu mesatarisht 50 njerëz në ditë. Ka një autobus njerëz e kena punësu për çdo ditë këto 4 vjet e 9. Se edhe slogani me cilin kemi fitu zgjedhjet, tu ju falënderu juve, ka qenë punësim dhe drejtësi. Pra, punësimi ka qenë kryefjala e qeverisjes sonë. Ma tutje kemi marrë masa që prekin gjithë familjen, pa dallim gjyshi, gjyshja, fmit e prindrit. Subvencionimi i faturave të rrymës do ta vazhdojmë edhe në të ardhmen, një ndër vendimet e para nga i cili përfitojnë mbi 200.000 familje, kush kursen energji elektrike shpërblehet. Nëse mund ta dëshmoni që në muajin dhjetor keni shpenzu energji elektrike. ma pak se në dhjetorin e vitit 2024, menjëherë do të shpërblehen. Pastaj, 156 biznese dhe 42.000 familje janë mbështet për pajisje efikase, ngrohje dhe sisteme solare, 11 milion euro për izolimin e shtëpive të 3.000 familjeve, mbi 6 milion euro për izolimin e ndërtesave sociale, e kështu me radhë. E tash, të kalojmë nga familja te Ferizaj. Investimet tona në Ferizaj. Qendra kryesore e mjekësisë familjare, 2.25 milion euro investim. Spitali i qytetit, 29 milion euro investim për spital modern, plus edhe poliklinika specialistike stomatologjike këtu në Ferizaj. Stadiumi i qytetit, stadiumi i qytetit, 19 milion euro për ndërtim të plotë, gjimnazi Ismail Qemali, 500.000 euro për restaurim të plotë, palestra në fshatin Greme, 1.5 milion euro për përfundim, kisha katolike, 1.3 milion euro për restaurim, xhamia e madhe e qytetit, 1.5 milion euro për restaurim, Teatri i qytetit, 1.2 milion euro për restaurim të plotë, qendra multifunksionale, 3 milion euro për përfundim projektit, çerdhja në rrugën Rexhep Bislimi, 740.000 euro, shkolla profesionale, 665.000 euro, shkolla model, 767.000 euro financim shtesë, shkolla në Talinoc, 1.25 milion euro përfunduar, rrugët e Jezercit, 5 milion euro për zhvillim turizmit malor, shtëpia e Hasan Fazlis në Koshare, 100.000 euro dhe investime në energji efikase dhe objekte publike mbi 800.000 euro. Pra, është e vërtet që Ferizaj lëvizjen Vetëvendosje e don shumë, po edhe qeverisja jonë Ferizajin e don fort. Por le t'i përmendim edhe disa projekte kapitale shumë të mëdha nga të cilat Ferizaj përfiton shumë. Brezovica gjysëm miliardi euro investim. 500 milion euro në Brezovicë për turizëm dimëror dhe veror, pra punë si në dimër ashtu edhe në verë, vetëm nga shërbimet dhe mallrat Ferizaj do të lulëzoj nga punësimi e zhvillimi. Tjetra, hekurudha që e lidh Prizrenin me Ferizajn, me Gjilanin dhe me Bujanocin. Mandati i ardhshëm do të jetë mandat i fillimit të ndërtimit e rindërtimit të hekurudhave. Ajo që shkon prej jugut në veri, Hani Elezit, nëpër Ferizaj, Fushë Kosovë, Fushë Kosovë, Mitrovicë, Mitrovicë, Leshak, tjetra që e lidh kombin tonë në mënyrë të hekurt e të çelikt Prishtinë, Durrës, porti i thatë i Prishtinës me portin e ri të Durrësit dhe gjithashtu hekurudha e cila e lidh aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, Adem Jashari me kryeqytetin Prishtinën. Shpresoj që posaçërisht bashkatdhetarët tonë që po vinë masivisht këto ditë do t'ia shohin hajrin këtij trenit aeroport kryeqytet. Do të kemi 1 miliard euro pra në prodhim dhe industri mbështetje për kreditim, amortizim të përshpejtuar për bizneset e reja, që kur janë në fillet e tyre të paguajnë më pak ose aspak, e më shumë të paguajnë atëherë kur do të ngriten, mbledhja e tatimit mbi vlerën e shtuar të shtyhet për një muaj në muajin pasues dhe të realizohet brenda vendit, masat që e ndihmojnë qytetin tuaj të biznesit dhe tregtisë, pra jo me premtime, por me vendime të cilët sjellin punë, zhvillim dhe begati reale. Përderisa të tjerët i keni pa, detyrohen të shkretit me dhonë premtime që s'i besojnë as vetë, ne nuk kemi nevojë me dhonë premtime, sepse ne vetëm duhet ta ndjekim trendin ekzistues. i cili tregon se çka ka me ndodhë e mirë, e marë, e drejtë, e vërtetë, e dobishme për siguri e begati në 4 vjet të ardhshme me qeverisjen tonë të mirë.